Indeksi i zhvillimit njërzor i publikuar shdo vit nga programi për zhvillimi kombeve të bashkurave që renditje së përgjithme ofron edhe një gam të gjerë indikatorësh, një ndërta është edhe aji varfëris shumë dimensionale. Këj indikator është që prej vitit 2010 a i për të matur varfërin reale, pasi i merë në konsiderat jo vetëm faktor si konsumja për parat, për dhe indikator si shëndeti, arsimi dhe i jetesës. Indikatori fokusojt kërësisht e familjet dhe të nivelli deprivimit, pra sa të pamundur e ka që të marrë një mala për shërbim si edukimi shëndetësia për ushqimet, rezultohën se në vendin tonë vetëm 0.7% e popullësis, ose rreth 21.000 individ, klasifikohën si të varfer si pas kësaj metodologjie të Universitetit Oxfordit dhe kombeve të bashkuara. Kjo është një ndër normat më të ulta mes vendeve në zhvillim pas i kjo index, për logaritet vetëm për këto vende dhe jo për ekonomit e zhvilluara. Krasuar me vendet e rajonit në Serbi dhe Maltëzi, norma e varfëris rezulton më e ullët se në vendin tonë, ndërsa në Bosnjë dhe e dhe Maqedoninë e Veriu të rezulton më lartë, mes këtyre individve norma e deprivimit në intensitet fiksohet në 39.1%, të dhënat i referohen viteve 2017-2018, ndërko në raportin e vitit të kaluar, të dhënat e fundit në dispozicion ishin ato të viteve 2008-2009, kur norma e varfëris shumë dimensionale fiksohet në 2%, sa i përket përqindje së popullësis në farfërit e egra jo fiksohet në 0.1%, rrëth 5% e popullësis në vend ndërko, është e kërcenuar nga varfëria, thotë raporti UNDP për zhvillimin njërzor, sa i përket faktorve që ndikojnë në normën e varfëris shumë dimensionale me shqiptarve, është pikërisht edukimi e që ka peshen me të madhe me rreth 55%, përshind, më pas ndje karsimi dhe vetëm në fund, standart jetesës me vetëm 16%. Pra rreth 0.7% e popullësis në vend që konsiderojt e varfër, këtë loj varfërje, e ka kërësisht sepse nuk mund të përbaloj do të financiarisht edukimin, diçka më pak shëndetësin dhe shumë më pak për shkak standarti të standartit të jetesës ku klasifikohet edhe ushqyërja.